një merit, e cila është e zonjës Kryemadhi. Prandaj dua një falënderim të jashtëzakonshëm, sepse edhe kur ne nuk kemi qenë ndonjëherë në lartësinë e dur, edhe kur kemi bërë gabime, edhe kur mbase nuk i kemi ditur shumë mirë shumë gjëra, ajo ka qenë aty, duke qenë rrufe pritse e të gjitha gabimeve apo atyre gjërave që ne kemi pasur mangut, dhe madje ka mbajtur dhe ka pasur ngarkesa më shumë se që i kanë takuar, kur të gjithë ne duhet kishim bërë edhe më mirë punën tonë. Prandaj, Monika, faleminderit për gjithçka. Ne jemi sot këtu për të treguar që nuk jemi dorëzuar, ne do të vazhdojmë, sepse nuk është një betejë thjesht për veten tonë, por është një betejë për gjithë ata mira të rinj dhe të reja që nga themelimi dhe deri më sot, por dhe në vazhdim do ta mbështesin Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe misioni do fitohet. Tani thres drejtuesit e partive, kryetarët dhe nënkryetarët. Se unë vetë kam qenë nënkryetar, kështu që s'kam pse t'i lëm nënkryetarët jashtë.